Suzana Turku aktivitetin artistik e nisi në palatin e pionerve në vitin 1960, duke marrë pjesë si soliste në grupet vokale. Pas përfundimit të liceut artistik me rezultate shumë të mira, gjatë viteve 1972-1976, ajo vijoj studimet në Institutin e Lartë të Arteve për kritik, muzike dhe dirigjim. Diplomën e mbrojti me rezultate të shkëllqyera më 10 prill 1977 në salën e teatri të operas duke dirigjuar një koncert të plot me korin, solistët dhe orkestrën e të obë. Në vitin 1976 emërohet në shkollën e mesme artistike Jordan Misja ku jeb dirigjim, solfej dhe klas korale. Aty punoj si dirigjente e korit të vajza. Me këtë kor lidhen dhe sukseset e para të aktivizimit të Suzana Turkut si dirigjente kori me të cilin ajo ka organizuar koncertet të shumta në lidhje në shkrimtarve dhe artistve, Akademin e Arteve, Teatrin e Operas dhe në qytetet të ndryshme të Shqipëris nga viti 1976-1983. Në ato vite, ky kor interpretoi krijimet e kompozitorëve shqiptar të shkruara posaçërisht për të, si vepra premier të personaliteteve të artit shqiptar. Çezgzadeja, Fehim Ibrahimi, Limoz Dizdari, Tonin Harapi, Nikola Zoraci, Avni Mula e të tjerë. Me korin e liceut artistik, janë regjistruar shumë korale në Radio Tirana dhe emisione televizive, si dhe janë regjistruar koralet e shumë filmave të ndryshum shqiptar. Në vitin 1983, Suzana Turku e mërojt dirigente, mjeshtre e korit në të kobë. Në këtë trup korale, ajo ju realizoj të gjithë repertorin e koncerteve dhe veprave skenike të shfaqura nga teatri operas gjatë viteve 1983-2000 të cilat u realizuan edhe në bashkëpunim të ngusht me mjeshtrat shqiptarë dirigent të orkestrës opera, si Rifat Teqa, Ermir Krantja, Bujar Lapaj. Mjafti sukses shumë ka qëmë bashkëpunimi me dirigent të huaj si Yusuf El Sisi, Koichi Inue, Sergio Lastella, Doron Solomon e Fabio Pironet, Gianluca Martinegi, Vittorio Parizi e të tjerë. Në periudhën 1989-1990, Zana specializohet pranë qendrës së studimeve polifonike dhe koreve të Francës dhe korit të operas së Bastijës, të cilët pasuan me specializime në SBA, Sloveni, Gjermani, Austri, Rumani, Greqi, Norvegji e të tjerë. Në repertorin e trupës së korit të operas në drejtimin e Zana Turkut, përfshien vepra vokale, operistike, koncertale shqiptare si dhe vepra operistike që teatri operas ka vën në sken që prej vitit 1983 dhe në vitin 2000, si Opera Verdi, Opera Traviata, Rigoletto, Trovatore, Aida, Otello, Puccini, Bohem, Manon Lesko, Tosca, Rossini, Berberi Seviljes, Gazaladra, Mozart, Così fan tutte, Don Giovanni, Opera, Pagliacci, Peshkatarët e Perlave, Carmen, Norma, Kavalleria Rusticana, Operat Shqiptare, Borana e Avni Mulës, Maleve për liri dhe nëna e trimave nga Dora Leka. Paja nga Nikola Zoraci zgjimi nga Tonin Harapi, Mrika, rivënje nga Prenkja Kova, karnavalet e Korqës nga Avni Mula, princesha e Qardashit, Mrika, koralet nga Baleti Joniada. Në vitin 2004, Turandot, Opera Ida 2006, Lucia di Lamermur 2008, Manon Lesko 2010, Të gjitha veprat e mëdha vokale, koncertale për kor dhe orkester të autorve shqiptarë si dhe kryeveprat korale botërore, Requiem, nga Mozart, Brahms, Carmina Burana e Karl Orff, Stebat Matere Rosinit, Mesia e Hendelit, Simfonia e Nënte Beethoven, Requiem Tonina Harapi, Teo de Linda, Angelo Belizaro, Psalmi 95, Mendelssohn, janë realizuar nga dirigentja turku. Me korin e operas janë organizuar shumë turne brënda dhe jashtë vëndit. Në vitin 1988, në bashkëpunim e kompozitorin John Simoni, ajo punon për realizimin për herë të parë në Shqipëri të një koncerti me muzikë simfo-jazz, me korin e operas dhe me formacionin instrumental të rëtëshës. Në vitin 1993, ajo kryoj grupin koral Pax Dei, që me aktivitetin e ti koncertal u bëj njohur në Shqipri dhe jash saj. Ky kor ka dhenë koncertet të sukseshme në Greqi, Gjermani, Itali, Zvicër, Macedoni, Kosovë dhe pjesmarës në disa festivalen dërkombëtare. Në harkun e viteve 2000, Ajo driton klasën korale dhe dirigjimin koral në Akademi në Arteve dhe realizon vepra të plota si opera Dido dhe Enea, Orfeu, Stabat Mater, Pergolesi, Skanderbeg, Requiem i Fores, korale nga opera të Sonambula dhe Norma nga Bellini, nga Magnifikat nga Vivaldi. Në vitin 2002 kryon korin e vajzave Gjon Simoni dhe korin e fëmive ëngjit e vejgjil. Nga vitin 2005 dhe në vitin 2013, jep kontributin e saj në zhvillimin dhe njohjen e kulturës shqiptare në postin si zvëndës Ministre Kulture. Nga viti 2013, vazhdonë dirigent e pranë Universitetit të Arteve, ku drejton klasën e operas dhe klasën korale me të njëtim përkushtim dhe pasion. Dirigentja Suzana Turku ka një kontribut të rëndësishëm në registrimin audio të muzikës shqiptare, si 2 CD me korin Pax Day, 2 CD me këng patriotike me korin e burrave, 1 CD me korin e fëmive ëngjit e vejgjil, një CD me korin dhe orkestrën nën Tereza dhe një CD me korin e vajzave. Kontributi i saj është edhe në botimin e librit pjesë të zgjedhura korale nga kompozitor shqiptar. Ajo mban medaljen e Infrashrit në vitin 1985, titullin Artiste e merituar që nga viti 1989, titullin i nderit Magjistër Kori Zagreb 2012, Doktorë Shkencash në fushën e etnomuzikologjisë në vitin 2013, Mjeshtre e Madhe në vitin 2021. Suzana Turku, mirë se vini në refleksione. Skena është për ju. Filim ishtë një përshtypje juaja për këtë skenë. Qfar për i qëmëri e keni përbal kameres në refleksione? Në filim njerë dua t'ju falenderoj, që më keni fëtuar në këtë studio. T'ju falenderoj gjithashtu për një CV e cila ishte e plotësuar dhe duke e dëjuar, po mendoja që që në ka një kohë shumë e gjatë që unë pas kam punuar dhe së bashku me shumë artistë pas kemi bërë gjëra shumë shumë të bukura. E, si gjindem në këtë studio, e, po që gjindem mirë, sepse më duke si kur them atë që ndjej, sepse jam vetëm, jo se se kam thënë dhe në studio të tjera, por zakonisht jemi mësuar, të ullur, të na pyesin, përgjigjemi edhe të na ndërhyjnë, kurse këtu po më duket sikur un jam zanaturku. Muzika në ideologji dhe muzika për balë spektaklit. Cila për e këtyre diktaturave e vë më shumë në rezikart, Si ndjeheni sot kur opera numëron gjithnjë e më pak spektator? Sopranoja Imba Mulla shprehet. Muzika në ideologji apo spektakli që ne njojmë sot? Në fakt, spektakli ka egzistuar gjithë Sot jemi në një format tjetët të spektaklit dhe muzika në ideologjin të pak të në atë sistem që ne kemi patur dhe besoj se edhe kjo është pyetja juaj. Mendoj që janë bër gjëra të cilat i kanë rezistuar dhe kohës. Prandaj është një analizë shumë e thellë se sa një përgjigje e thatë ë cila nga këto të dyja ka qenë më e mirë. Mendoj që pavarësisht një pjesë e e krijtaris ka qenë i përket realizmit socialist. Por, ashtu si në piktur, ashtu si në, në film, në kinematografi, ashtu dhe në muzik, në letërsi, e, të gjitha këto zhanëre pasqyrojnë njëri unë e asaj kohë. Pasqyrojnë problematikat e asaj kohë. Duke e duke e që politizuar këtë krimtari dhe po të përqëndrojme në krimtarin e vërtetë, të gjithë të artistëve, të gjithë të tëre zhanërëve, do thuja që është një krimtari e artë. Një krimtari e cila mbartin bivete, mbartin misupe, më shumë se sa një krimtari. Ishte do shta një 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 dëshirë për të shprehur gjithçka, por për ta kontrolluar atë gjithçka nuk është e lehtë. Mungonte liria, edhe ishte një auto-censur e këtyre artistëve që e përbaluan me shumë sukses dhe në lanë dhe në ditët e sot me një krimtarit të shkëqyër. Sot spektakli ka marrë format të tjera. Ka marrë format të tjera pasi, mendoj, që është bërë mëjsi përfajtëshëm. Me fjallën në thonjë zaliri, ne ndoshta kemi humbur rrugën e duhur dhe jemi këthyër një krimtari pa krimtari. Për ditë të sot me post flasim për muzikën, ka shumë për kompozitor. Ne shikojmë që kënga shqiptare ka marë një rukëtim pa krye. Gëzojmë i kur dhe gjojmë këngë të bukra, këngë që bazohen në një poezit të bukur, në një në një do të një, uh, lejt motiv të bukur që nga betet në mëndje. Të gjitha këto këngë i kemi pasur, kemi trasheguar nga e kaluara. Nuk jam për atë që ne duhet uh, të heqim gjithë shka që ka qënë për para dhe sot të meremi me spektaklin si një uh, uh, do thoeja uh, një dëshirë për të bërë diçka që shkëllqem, diçka e cila në përbatje shumë e varëfër sa jo që ne shikojmë si përfaqë. Dhe gjitha këto vlen për të e, diskutuar dhe për të analizuar ndoshta në emisionet të tjera, të cilat do kemi më shumë kohën. Jan bërë dhe gjëra të mira, ka dhe spektakle shumë të bukur, çdo gjë shkon dhe me kohën. Prandaj nuk mund të kemi nostalgjin e një spektakli të humbur, por duhet të kemi, duhet bëjmë pikat mbi i, për të bërë që spektaklet tona të kenë pikërisht atë të brëndshme në bukur, të ken ide në bukur, të, të kërkojmë akoma në figurën artistike. Kjo është dhe tyra e qdo artisti dhe qdo kryusi. Unë do kisha dëshirë që uh, kryus sot ka pak, ka pak të pak të në muzika klasike. Dhe ato që janë vërtet, ne duhet i mbajmë në pëllëm të dorës, duhet i inkurajojmë dhe të themi që muzika shqiptare sot ka uh, kryus të cilat të cilët do lën gjur për brezat që do vinë. Ah, in Vamula, një nga artistet më të mëdhaja të skenave botërore operistike, nëzënse, mikesh, bashkëpuntore e imja. E, jam shumë dakord me atë që thotë Inva. Êshtë vërtet, në dikur, sepse i përkasim unë sidomos më shumë sistemit tjetër dhe ashtu si që e ledzua dhe në kurikulum vite, kam kaluar në përduart e mia shumë krim të arit shumë të bukur, shumë profesionale të kompozitorve shqiptarë. Po flasë vetëm për ndërtimin muzikor, për melodit që i karakterizonin atë muzik, për ndërtimin e tyre, për tinglimin e tyre, koral, për harmonin e tyre, sepse ishin vepra të cilat ishin të kompozuara nga mjeshtrat të muzikës, të cilat kishin studuar në shkolla shumë të mira, si në konservatorin Tchaikovski, apo edhe në Itali, ose Rumani, në Austri, dhe që ishin këthyër dhe që kryuan bazat e muzikës shqiptare, që kryuan shkollën shqiptare të muzikës, dhe që kryuan muzikën shqiptare. Unë jam shumë me fatë që kam punuar me njërës të tilë, me artistë të tilë, si qes Zadeja, Tonin Harapi, Tishdaija, Fejimi Ibrahimi, Nikola Zoraci, Limon Zizdari, Shpëtim Kushta, Aleksandr Peqi, e shumë e shumë të tjerë kompozitor, të cilët kanë pasur një krim të arri shumë të pasur në ato vite. Ndofta dhe politikat ishin që të kishe sa më shumë krim të arri të muzikës shqiptare, ju e dini që para 90-ës, Ne në teatrin e operas nuk vinim vepra të, të huaja ose dhe kur i vinim ato ishin të gjitha të përkthuera në Shqip ose dhe të rishikuara për disa skenat të cilat iqeshim për pun ideologje. Unë mendoj që ajo ideologji që ishte në atë ko, ajo përmbajtje që ishte në atë ko, sigurisht që i detyron të kompozitorët për të kryuar muzikën, por ama duke qenë si ishin shumë të talentuar dhe ata e kishin të pamundur të kapnin temat të tjera, ata i kanë shpreur e, ndjenjat e tyre, e, kanë shpreur aftësin e tyre profesionale, shkrymin e tyre, tingëllimin e zërave në atë loj ideologie, por që është një, një muzik e cila është e rralë. Dhe unë shikoj, duke qenë se jam akoma në aktivitet, unë shikoj që ne po i rikthehemi për sëri veprave të tyre. Sepse ato janë tabani i muzikëson, ato janë vlerat të muzikëson, komtare, me të cilat ne kemi me qëfar kërenohemi. Unë kudo që kam vajtur gjatë gjithë këtyre viteve, në basë nëntë djetës, kur nuk kam shkuar pa një vepër për shqiptare. Shkondjali tërmal të qezades, ose tonin arapit për punimet me këng të këngve populore, apo të fejimi brahimit, do me thënë janë vepra me të cilat me të vërtet të nderohesh. Duke qenë që unë i përkas më shumë muzikës korale, muzikës uh, uh, vokale, E, tani kanë ndryshuar, sepse kanë hyrë edhe rrëma të reja, sigurisht se gjithë shka ecën me, me kohën, nuk mund të ngeli më si që kemi qenë para 30 viteve, por melodia dhe regullat e shkrimit janë po të njejtat. Kështu që unë do të kërkoja nga kompozitorës shqiptarës, sepse ka edhe sot kompozitorë që janë të rinjë dhe janë shumë të talentuar, që të ulen dhe të shkruen këtë loj muzike, sepse kjo muzik është ajo e cila do jetoj, do jetoj ashtu si që por i kthehet kjo e para 30 viteve, ajo do të kujtojve kjo muzik që ndofta tani nuk ka shumë akses të spektatorit, të këndygjuesit, por... Ajo do të kujtohet pse, sepse ajo do të vej bazat e muzikës viteve, bazë viteve 2000. E, a shu si shtadi imba, është vërtet e, që sigurisht tani koha ka ndryshuar, ka spektaklet të tjera, ka shumë televizione, dikur ka qenë vetëm televizioni, televizioni shqiptarë, por tani ka shumë, nuk e di sa kanale televizive ka këtu në, në Shqipëri, ka dhe spektakle nga Shqiptarë më të ndryshmet, me thënë të drejtë, unë nuk jam shumë e lidhur me, me televizionet, sepse nuk kam ko që t'indjek, por uh, shikoj, ja edhe këtu tani që shikojmë jo Valle, jo ja, Ferdi, Ferdi, dëmë thënë një nga dirigentët më të mëdhenjë, shqiptarë, i cili ka kryuar dhe ka drejtuar muzikë shumë të mirë, muzikë shumë profesionale. Jo se këto du e ndaluar, se gjithë se kush ka të drejtonë për të bërë gjithë shka dhe ka të drejton që t'a gjej vetën e ti në një loj rrume muzikore. Por, ndofta televizionet mund të jenë më, më të kujdeshëm në spektaklet e tyre, sepse të mos harrojmë që njerëzit janë të lidhur sot shumë me televizionin. Kështu që aty ata shikojnë gjithë shka dhe ti në qovë se ja servir, ti i thua që kjo është për juve. Se që bëjnë rjetet e, e, në telefona që janë, se që bëjnë ato është tjetër gjë, aty gjithë se kush mund të hedhi gjithë shka, ato që i pëlqenë. Ndërsa, unë me mendimi im gjithmonë, një televizion, një kanal televiziv, jo se duhet të, të shikoj dhe të kaloj në sitë gjërat, por, por duhet të mendoj që në fund të fundit televizioni ka rol edukus. Në vite, shumë vite për para, mund të ke qenë viti 77-78, unë kam qenë mësuse në liceun artistik, ishte një emision që ishte mësimi i këngës. Mësimi i këngës në televizion. Kjo nuk do thonte që mësimi i këngës nuk bëhesh në përshkolla, atere kanë qenë të detyruar të bënë jo vetëm mësimi i këngës, por të bëheshin kore, dhe kore kishtë në gjdo shkollë, kore kishtë në gjdo në sepse ashtu ishin politikat e asaj kohe, dhe atë program e kam drituar unë, ajo kishtë dy gjëra, ajo kishtë edhe mënyrën e fëmijë që ti imblidhje dhe në atë kohë ishin të gjithë pranë televizionit dhe mësonin gjdo javë nga një këngë, por një kosisht ishte dhe një mësim edhe për mësuset të cilët t'ipnin mësime në të shkollat të edhveçare në gjithë gjith Shqipërin. Kështu që mendoj që edhe sot, jo edhe sot, po sot është e domozdoshme, që të kryojmë disa mundësi edukimi për, për fëmijet. Tuk e filluar që nga fëmijet dhe me rafë brezat. <lës> Pax Day kryoj një histori të nisi në korikun e vitit 1993, kur shumë artistë zgjidhni në rrugën e largimit nga Shqipëria. Ju zgjodhë tiranën dhe gjithnjoj e një jeni shprehur shpesh se dirigent nuk mund tjesh vetëm se luan duart. Cili është a i fil që ka shtyrë duart e tua të drejtojnë mbi 600 koncerte? Kantautori Gendz Tukichi shprehet. Ndje vetëm të nderuar që mund të flasë dy fjalë për profesoresh eh, Suzana Turkun. Eh, kjo e konsideroj si një mikesht familje, sa e o ka punuar me babajnë tim, me një mija shumë familjen, kolege me babajnë, me Davidin, me Vlajnë, një shumë mirë familjen time, por, kur kam qenë fmi, 6 vjetë që e gjysëm, apo 7 vjetë, kam pasur fatin të, të punoj në një emision që Zojush Zana e drejtojnëte në radio televizionin shqiptarë, ku e me, me shumë majstria e bënte muzikën shumë të... një kontakt shumë të, të lehtë për fëmijët, një afrim e... edhe kjo është aftësie e njezëve inteligent dhe të zjorë dhe muzikant dhe të zotë. Dhe në atë kohë nuk e dija se sa fat kam pasur që t'jem përpar një një muzikante ka që, ka që të mirë, ka që të talentuar, ka që të zonjen. Po këtë e kam verifikuar me kohë, duke u rritur kam kuptuar se sa, sa fatë kam pasur të jemë që fmi për ka zëjush zanës. E, më vonë, kur isha në zanës në liceon artistik, në atë kohë ne mërnim bazat e pare të dirijimin. Dhe e, zëjush zana ishte ajo që më mësoj lëvizjet e para në, në dirijim, dhe me shumë dashuri, po dhe me shumë rigorozitet. Ajo është një person e, inteligent ditë të matoj shumë një dashurin, kontaktin o me, me, me zanatin, me ligorozitetin e profesionin. Dhe e kam suar akoma sot e kësaj dite i, kam në mandë këshilat e sajë. Së fundi, vitet e fundit, ashtu si vena e mirë që themi, ose si ari i vërtet, është kuriozës që ka shumë muzikantë që një periud saktuar kujtojmë se a i vlenë, ose po ndryqojnë në një periud, kurse si qdo muzikant i vërtet, Zëjëzana e provon me e, atë jetë gjatësin e saj që është një muzikante me pesh, e, një muzikante vërtet me shumë talente, me shumë dje dhe këte kam pasur fatin të aprovoj në vitet e fundit, ko e ka drejtuar disa kompozimet mija për piano dhe orkester, dhe e konsideroj vetën fatlum që, që punoj me, me një muzikantët të tjilë. Dhe mm, e sho shumë të re, shumë në formë, dhe mendoj që nuk e sho si një pensioniste që do bëjë ustime qëkoj diku aty bashkë me timën, dhe pse jo, por e, e sho që e sho shumë të re akoma për dëdhën, ka shumë për dëdhën zë ju dhe mendoj që u timi mëj mirë i saj do t'ishte zbashku me, me muzikën, gjithë të mirët. E, sigurisht që ja rruga ime është rruga e, e muzikës. Jeta ime është lidhur me, me muzikën. Ashtu si që më uroj dhe genci, genci në zënësim, genci një djali talentuar me një aktivitet artistik shumë të madhë në, në Francë dhe, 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 më, dhe më tutje dhe në vëndet të tjera. Sigurisht që është i lidhur shumë edhe me vëndin e ti me Shqipërinë, ku ka një aktivitet e, koncertal e, së bashku me Inva Mullen, dhe ku promovojnë muzikën shqiptare në shumë vendet të, të botës. Jeta ime, jeta ime e, me, e, me muzikë është e lidhur që nga, nga fminia dhe besoj sa të kem shëndetin kjo, kjo rrugë do të vazhdoj, e, sepse nuk është një gjë që unë e bëj me, me sforcim, është një gjë që unë e bëj me shumë përkushtim, unë e bëj me shumë pasion, e, akoma të kun vazhon orari i studimit, si gjithmonë, si gjatë gjithmon, si gjithë gjith, gjith, gjith jetës, jetës time por duhet të theksoj se se suksesi i punësime, suksesi i dirigentit, është i lidhur shumë ngusht me, me këngëtarët, me koristët, me personat të cilët a i, a i punon dhe suksesi uh, një nga qelsi i suksesit një dirigenti është mardhënja që ti kryon me, me njerëzit, me artistët, me këngtarët të cilët ti i drejton dhe me të cilët ti e, jep e, një produkt punon për një vepër, për një kënga, për një vepër operistike, a, korale, qëfar do qoftë. Pse? Sepse janë ata të cilët i përgjigjen mendimit që ke ti, kërkesave që ke ti. Dhe sa më e mirë të jetë kjo lojë mardhenje, sa më e kuptushme me njëri tjetërin, sa më shumë një lidhje shpirtërore e pa dukshme ndofta, mi diz dirigentit edhe, edhe trupës, ka më e, rezultat ka puna dhe nivelli profesional dhe cilsia është shumë, shumë e, shumë e lartë. Kjo nuk do thot që ti të kryoshë mardhënje shoqërore, të ti të tolerosh, jo, jo, nuk ka absolutisht asë një loj i lidhje, mardhënja jash studios me punën bërënda studios, studios së korit. Paktën, unë asë njëherë në jetën time nuk i kam nga truar këto dy gjëra në mardhënje pune me artistët e tjerë. Qofshin këta fëmi, qofshin të rinjë tani në Akademi e Arteve, në Fakultetin e Muzikës, apo me korin profesionistë, teatrit operas dhe baletit me të cilin është i lidhur në gusht emri im, emri zanaturkut, e, emri si dirigente. E, këshu që mendoj që do të, do të vazhdoj, zotin në dhënë shëndet. E, mund, të, mund të them këtu që nga të fundit gjëra shumë shpejt para dy jave ose dhe brënda fa, e, kohës e, një mujore me korin e Universitetit të Arteve, që është një kor shumë i madhë, kemi organizuar koncertet që ishen në kohadrë të gjashjet vjetorit të, të fakultetit të muzikës. Në vitin 1993, kam qënë eftuar nga një dirigent e korit në Amerikë dhe kam studuar atje kanton gregoriane, muzikën fetare, të paraklasike dhe të shekullit njëzet. Gjithmonë në periudën që isha atje, kam menduar që kur të kthejmë në Shqipëri, ta vek të loj muzike e cila ka, që, ka qenë endaluar para vitit 90 dhe asë njëherë nuk e, e kemi studuar brezim, nuk e, nuk e kam njorë fare dhe mendova që atë që të kryoja një, një grupë. Në atë konë, në 93-shin, isha dirigentë në korin e operas dhe me këthimin tim nga, nga Amerika, e, me njëherë zjodham në kolektivin e operas zërat të cilat më përshtateshin për këtë loj muzike, sepse në përgjësi duen që zërat operisik janë zërat të mëdhenjë, ndërsa zërat për kore të vogla, për kore a kapela, duhet të jenë pak më të vejgjel dhe të, të unifikohen me njëri tjetërin. Ma të timen o mundova duke qenë që i një shumë mirë të gjithë koristët dhe zjodha 24 koristë, me të cilët kam punuar 6 muaj dhe në 7 korik të nëse kemi dhënë premierën e parë në teatrin e operaz e baletit me një repertor të ekzekutuar për hertë parë në Shqipëri, në gjuhën e shkruar, sepse për para nuk lejoj, dhe me autor të cilët nuk, nuk ishin uh, ekzekutuar më parë, si dhe me spiritual songs dhe gjitha këto partitura unë të gjitha i kisha siel nga nga Amerika. Ishte një koncert që jemi prit me ovacione, me biz dhe kori uh, Pax Day uh, kryoj në të kohë krijoj emrin e vetë, krijoj formën e vetë, që s'kishte një natë kohë, sepse më vonë edhe zhvillojnë koret të, të tjera, jo vetëm për muzikën religjoze, por piksyonimi im ishte që kërë të këndonte a kapela muzikën shqiptare, muzikën shqiptare të përpunuar nga kompozitor të mdhejtë të cilët unë i përmanda dhe, dhe më parë. Dhe natë kohë, unë uh, kam marrë korale të cilat që Zadia i shkryuante apostafat për korin pakzdeji, asho si shkryuante edhe më përpara apostafat për korin e liceut artistik, a kapella, apo për korin e, e operas. Pra, misioni i korit, uh, korit pakzdeji ka qënë që muzika religioze e panjor dikur të njëhet nga publiku shqiptar dhe, t'i japi jetë këngëve populore të përpunuara, muzikës shqiptare, korale, të kryuar për kore a kapela, të njëhet jo vetëm në Shqipëri, por të njëhet dhe në, në vëndet e tjera të botës duke marë pjesë në disa festivale në që janë zhvilluar në ato vite kur unë edhe punoja dhe ishim në aktivitet të plot me, me, korin, me korin pak zdej të flasësh me një korist të, të korit, pak zethon, zyshtot, është të mërsh me sa shumë edhe sa shumë partitura kemi të muzikës korale shqiptare. Sepse, është shkruajtur shumë për koret shqiptare. Pra, po të kërkosh dhe po të, të zgjedhësh muzikë korale, ke shumë për të bërë. Këtë bëgjë ka bërë dhe kori pak me me mua. Arti dhe politika Sa shkojnë bashk dhe sa janë largë Kur këthen kokën pas Si e ka parë Suzana Turku muzikante Suzana Turku të përfshirë në politik A duhet të përfshien artistët në politik Kompozitori Isak Sheu Shprehet Adhe, zanat, uh, Suzana Turku është një ndër pionjeret e dirijimit shqiptarë. Në më në basë brezit të Konstantin Trakos, të Rosmarie Organgjis, të Miltovakos, është një nga ato vajzat e atëheshme dirigente që filloj të kryoj emrin e vetë që në momentin që shkën në liceun artistik. Në atë moment kryoj një korë fantastik, një korë shumë, shumë të, të përgatitur, Një korë që filloj të ndijet me herë dora e profesionalizmit. Do më fillojnë të tinglojnë pianot, fillojnë të tinglojnë. Unë në të ko kam qenë student, kur Zana ka fillu punë në liceun, kam qenë student tretë 23-24, diçka e tilë. Dhe ka qenë një koncert i dekadës me një dy përpunime populore të qeskot që i punoj Zana për korin në liceut. Unë jam, jam befasu dhe jam, doman, që atë herë jam do manë për herë kryoj një përshtypje të konë që nuk është e pashtyër dhe sot. Dhe du të them këte që a, të gjithë në që kanë kalu në pratë korë janë sot, janë muzikantë. Shiko, kori është shumë i rëndësishëm në formimin e një muzikantëi të gjithë në të gjithë shkollat e botës, edhe, edhe ne të që e kemi fut, u bon gjithë ato vite, që edhe studentët që studion për piano, violin, ose instrumenta fryme, bëjnë korë. Pse, që përnë kori? Kori të mëson që të marrës fryme, të gjithë njësoj, të flasës të gjithë të, me të njetin mentalitet, me të njetin me, me nivel mendimi, jo një më lartë, një më poshtë. Do mëndon është të bënë shokjëror, të shokjërorizon të unifikon si mendim dhe si logjik. Dhe kjo, këtë zanat jetë të bëjë shumë mirë. Në filim të parë, zanat duket, në atë shikim në parë, duket pak prepotente, pak shu. Kori të keshë të punosh me 80-100 veta, 300 veta, duhet pa tjetër që të, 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 të egrëson vetë natyra e punës. Por, po të njofësh nga hafërës njës. Për mu, arti dhe politika e janë edhe shkojnë edhe bashkë, edhe nuk shkojnë. Por, për mendimin tim, në qëto zanat, po u po mirë, nuk thonë për shumë u sa mirë lujtë në tromë, si një politikan. Kurse ndërkohën, tjetër thonë, u qëfar politikan e artist, që ka artist. Uh, isak Sheo, foli shumë bukur edhe për, për korin dhe qëfar qëfar bënë kori në, në shqoqërin, qëfar, qëfar i jepë kori muzikantëve. Miku im, pre shumë e shumë vite, 30 e sa viteve, me cilët kemi një bashkëpunim shumë të mirë dhe i cili besoj se do zjas akoma. E, artisti në politikë, që të përfshihen artistët në politikë, dërsa unë ka marrë piesë, unë jam dakord, sepse artistët e zbusin politikën, Artisti kur nuk bëhet i egrë, artisti është vet i but nga shpirti, për dersa a i bën artë, dhe vetë mirë do t'i bën të politikës, sepse artisti është profesionistë, dhe nuk mund të flasi do të me gjuën e një politikanit të, të mirë filtë. Këshu që unë mendoj që sa më shumë artistë të afrohen, ashë më mirë do tjetë për, për politikën shqiptare, sidomos politikën, politikën shqiptare, sepse në fund fundit artisti ka dignitet, artisti nuk luan me emrin e ti, sepse për të vënë një emër dhe për të pasur suksesin, artisti ka bërë një investim shumë të madhë, që nga mosha fëminore, se jo kotë bëhet një artistë, Këshu që është e, e pamundur që artistit të shkeli mbi, mbi veten. Të pakton, këshu kam menduar unë gjithmonë, sigurisht që unë kam qenë enderuar dhe e vlerësuar nga Kryeministri Ministri Jasekoe, Krye Ministri Berisha, i cili më bëri pjesë të, të qeverisë të ti dhe mendoj që kam punuar me përkushtim, me ndërshmëri, me në grup, ashtu si që punoj dhe ashtu si që bëj dhe, dhe muzikën. Nuk, nuk më ka penguar fare politika që unë, duke qenë që isha dhe zëvëns ministre, nuk më ka penguar që unë të vazhdoj aktivitetin tim koncertal, sepse gjatë atyre të viteve, unë mbaroja punën që kisha, orarin që kisha të detyruar, ose të gjitha detyrimet e mija që më caktoheshin nga ministri, dhe unë vazhdoja jetën time koncertale. Në vitet në të cilat unë bëja dhe punën ministri, po e them punën në ministri, dhe punën edhe si, edhe si artiste, Uh, Unë kisha një mardhonje midis një at, e, administratës dhe midis artistave. Dhe jam munduar që edhe mardhonjen me administratën ta kemë në atë mënyrë ashtu si që kisha dhe me artistët dhe veçanta e atyre viteve që mua ma kujton shpesh ata me të cilët kam punuar ishte që në basim baronim një mbledhja, një konferenca, një aktivitet në ministri, gjithmonë kam qenë shumë e kujdeshme për të mbledhur të nesëmen, për të pirë një kafe së bashku dhe për të falenderuar. Unë kam pasur dhe fatin në ato vite që të jem pjesë e festimeve dhe organizimit të gjithë aktiviteteve të 100 vjetorit, të pavarsis, jo vetëm të koncertit përfundimtar të cilit ishte dhe inva, që ishte drejtore artistike, kemi punua në një grup shumë të madhë, ku ishin dhe artistës që ishin të thirur dhe nga nga diaspora, dhe do të kujtoj këtë kohë me shumë nostalgji sa shumë është punuar jo vetëm nga artistët, por dhe nga gjithë administrata e asaj kohë që ishte në ministri. Jo vetëm në Tiran, por jemi shpërndar dhe në qytetet të tjera të, të Shqipëris. Êshtë bërë, atë pak të mendimi im, është bërë një aktivitet, sidomos ai i palatit të kongreseve, një një koncert që u mendua 100 orkestrant, 100 korist, dhe me një nivel uh, cilësor, profesional shumë të lartë. Kjo do ngellet në, në kujtesën time si një nga be e më dhaja që është bërë gjatë këtyre viteve. Për spektatorit ka gjithë një befasi. Por cila është ajo njarje ku do t'i riktheheshit për ta përjetuarë? Pas protestës së artistëve në vitin 2000, ju referove mbështetjes te vetja dhe familja për tu ringredients. Besoni se ajo ngjarje shënoi një, një kthesë në historinë e operas. Profesoresha e Kantos në Universitetin e Arteve Suzana Frashëri shprehet. Zana është një nga ato personalitete që që në moshën e vogël të saj, kur ne ishim 6 vjeç, i shpalosi ato bulzat e veta artistike dhe me një bukurii fëmijor, fëminorë që kishte dhe që e reflekton dhe tani në moshën që është, e, të që e vërtet i përkiste rrugës e artit, i përkiste kriadës artizve të shquar të Shqipëris. Për nuk ke shumë që të flasër, sepse ka pasu një zë vërtet kristal, shumë të bukur, ka kënduar këngë të arta të asaj periude në palatin e pionerve me profesorin ton të nderuar Robert Pradoja Dhe ishte evidente vazhdimësia e tarë me saj dhe ashtu vajti, ndo që një situash fatin e saj në mënyrën më brillante, e cila është plurorzuar me studimet e saj, me gjitha aktivitet e saj artistike të cila kanë kryuar personalitetin që e karakterizon një artist të bërtetë të shtërë të thuash më për artistën tonë të nderuar, dirigentën, e sa e sa koncerteve, vejprave madhore, të operas, të koraleve, e shumë si të ruash grupeve që ajo ka pasur pak stejnë, korin e famë shumë të teatrit, operas dhe baletit, korin e, e përgjithë shumë dhe të vajzave në Akademi në Arteve, dhe do të thosh një që vërtet Emri i Suzana Turkut personifikon një artiste, një grua me të tëra dimensionet që se cila prej nesh do t'i dëshëron për. Zana, mi keshajimja që nënmoshën gjashveqare me të cilën kemi filluar, kemi vazhduar gjatë gjithë kohës rukëtimin tonë artistik, muzikore, zana një soprano, e njërë, shqiptare, por gjithashtu një nga pedagoget më në zë në, në fakultetin e muzikës që kanë zirë shumë e shumë breza këngëtarës të njërë brënda dhe jashtë, dhe jashtë vëndit. Përsa i, i përket periudhës në të cilën ne u pushuam, po shikoj disa pamje këtu nga greva e artistëve në vitet 2000, kur e, ne u pushuam nga, nga puna, ishim të gjithë drejtusit e, artistik, kryesor të teatrit, operas dhe baletit, e, të cilët vetëm për një dishka që nuk këram dhe akord për projekt ligjën e artit e, skenik, e, ne u pushuam nga puna, në pushon nga puna, këtu është të mershme, këtu në qofë se ti nuk bje dakort me drejtusit, këtu ka një hakmarje e cila është edhe sot. Edhe unë mendoj që edhe sot në teatrin e operas, artistët nuk mund të flasin do të sepse pushonhen nga puna. Dhe me e bukur është, dhe unë duat të them këtë që në basë pushimit nga puna, ishte një letër e vënë nga pjesa ku hynin artistët të atrin e operas dhe ishte një listë që një nga to ishte dhe Suzana Turkur, që kishte punuar gati 20 vjetë në opera, që ne nuk lejoheshim që të hynim në teatr Dhe sot e kësaj dite me, me drejtimi që është sot në teatrin e operas, neve jemi komplet të harruar, ftesa jo e jo, po ka dhe momente që ti ke keqen pjesë e një premjere dhe ty ti qëtë emri. Mi po, historin nuk mund të shkruaj do të një drejtus, sepse historia ngellet. Historinë e, e bëjnë njerëzit të cilët punojnë dhe vjen një ditë pasaj ndryshojnë, ndryshojnë gjërat, por nuk ka, nuk ka problem, këto janë gjërat, kjo është jeta e, e shqiptarve. A mundryshoj mua jetën uh, protesta? Uh, unë kisha që nga viti 1983, uh, mjeshtre e korit teatrit, të operas dhe baletit dhe me thënë të drejton, unë jam dhirë shumë mirë në teatr. Kam pas një mardhënje shumë të mirë edhe misore dhe profesionale me drejtusit artistik të teatrit, të operas të asajkoj nga viti 83 dhe në vitin 2000 që u pushova nga, nga puna me rifateqen, emigrantjen, agronalia, panajot, kanaci, ishim një grupë, gjenës shkodrani, taulanti, dhe të cilët ne bashkë me spalat e orkestrës dhe kishim një mardhënje shumë të mirë me njëri tjetërin për mbarvajtjen e kësaj pune. Jo vetëm para vitit 90 flasë edhe mbas, mbas viteve nëndjetë, bas viteve në sigurisht edhe një mardhënje shumë të mirë dhe me korin e operas. Unë prandaj dhe nuk kam ikur as njerë jashtë, sepse e kam djerë vetën mirë, shumë mirë në familjen time dhe në punën time në teatrin e operas, që për të gjithë artistët po t'i të pyesish ata që punojnë në opera, më shumë rinë në opera se sa në, në familjen e në shtëpin e tyre. Kështu që qëfar bëri protesta, sigurisht që për mua ishte një godit, jo vetëm për mua, po ishte një goditje për gjithë artisët, por do them që ishte një goditje dhe për gjithë kulturën shqiptare. Sepse të bëhesh artist, të marrish një emër dhe të punosh në një vënd të atil, është një investim shumë, shumë i madhë, jo vetëm personal, por është investim i, i joti, i familjes, i shoqërisë, pra duhen shumë, shumë vite që ti të arrish dhe të bëhesh dikushi, që ti të keshë mundësi, që të drejtosht trupa artistike, asë njëherë nuk është rastësi. Mos shikojmë që sot, që sot bëhet artist dhe bëhet vip, një artist që këndon një këngë, ka ndryshua komplet mentaliteti për të bërë njeri, për të bërë artiste. Por, unë un kam një diqka, për një diqka, kur mua më ndodhë, diqka dhe më mbyllet një derë, unë nuk Kë jam këshu që pa tjetë duhet këthejmë edhe njerë atje. Jo, jo, absolutisht. Unë bilës në ditët që ishte protesta, unë kam shkuar, dë, jo si shkova vetë, mu hapë me njëherë dera e Akademisë Arteve, Isak Sheu ishte dekan, në atë dhe më afroj me njëherë orët e mësimit, kuptoj si e jashme në atë ko, mua, Bujar, bujar lapaj që ishte dirigenti i njështë, i orkestrës. Dhe unë me njëherë fillova punën time dhe në atë ko, në atë ko vazhdova aktivitetin uh, tim koncertor me korin pak zdej, sepse të gjithë ata që ishin antartë të korit vinin të kunë, panvarsisht se qëfar mund të kishin aty brënda, kimi bërë koncerte dhe në atë ko kryova edhe koret e tjera që ju i ledzuat uh, korin e vajzave Gjon Simoni, korin e fëmive e njët e vejgjel, pastaj më vonë, shumë më vonë, u kryua dhe kori nën Tereza. E, pra, ajo kishte të keqen e vetë që mua më, më vrau shpirëtërishtë, por, qëfar bëri, më, që më kryoi, ose më dha mundësinë, që unë të, të kryoj gjëra të reja dhe të shikoj ndryshet tani edhe, edhe koret këtu në, në Shqipëri, jo vetëm të kori i operas. Pra, pra ndaj nga një anë them, po që u bë mirë atere, sepse me këtë rast uh, u zhvillua jo vetëm nga unë, po dhe nga të tjerë edhe jeta koncertore, korale, këtu në, në Shqipëri edhe jeta i me ndryshoj për mirë, kuptohet. Suzana Turku, faleminderit që ishit në refleksione. Unë ju falenderoj ju sepse më dhatë mundësin që të flasë pak më ndryshe.